rikthehemi, do të mirëpresim ndonjë telefonatë nëse dëshironi që të jepni mendimin tuaj apo ndoshta edhe ndonjë pyetje që mund të keni, por në këtë moment do ndalem pak për ta mbyllur pak sekonda pjesën e dashurisë, edhe mësuesit e dallojnë menjëherë kur ka pëlqim mes dy nxënësve për shembull. Dhe më bë përshtypje që ka filluar që mosha shumë të vogla, ju thatë për adoleshencë, po në fakt fillon mosha të vogla në mënyrën e vet. Në fakt nuk kanë gjë për të shqetësuar, mendoj. Por janë vegjël absolutisht. Po, edhe adoleshencë flas mbi 13 vjeç, me çfarë kemi diskutuar edhe ne këtu me mjek, është fazë që nisin edhe marrëdhëniet seksuale. Pra, pastaj është tema tjetër. Lidhje prej vërtetë. Aty si ti mbrojnë fëmijët që mos. Aty prindi si mund të veprojë ose mësuesi duhet të raportojë? Metodat më mësuesi do të raportojë patjetër për çfarë do lë ndryshimi që ka tek fëmia. Mësuesi është i detyruar t'ia thotë prindit. E kuptoj. Në moment që ai e pranon se ka nga ato që thon, nuk është nevojë fare të më thuash asgjë, i di vetë. I di vetë, po. Por në moment që ai ti pranon, ti je i detyruar që të thuash çfarë. Ka dhe prindër kaq jo bashkëpunues? Shumë. Wow. Më duket pak e pa jo normale të drejtë. Ja kam plotsu të gjitha fazë është. Po jo, po nuk është normale. Do të shohim se çfarë ndodh me fëmijët. 4 orë, 6 orë. Hyr në një takim prindrish. Po do të kuptosh se në çfarë niveli ke fëmijën tënd, hyr në një takim prindrish, edhe shif pastaj si është të duken fëmijët ëngjëj. Fëmijët të duken ëngjëj dhe thua gjynaf ku janë. Po pikërisht. Pak sekonda vetëm për një telefonat, po përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Po, më thuaj të lutem. Mirë se ju gjeta dhe kam dëshirë të diskutoj dhe unë për këtë temën tuaj. Po, vetëm nëse mundesh të ma përmbledhësh mendimin sa më shpejt se jam në pak minuta, po. Po, pa tjetër, unë mendoj që duhet në ratë të parë me jetën tonë, ne t'i edukojmë fëmijët të jenë të angazhuar, të përballojnë jetën, të përgatiten për jetën. E dyta, kur për dashurinë unë do të tregoj një histori që e kam me një nipçen tim. Po. Ishte në klasë 8 dhe më thot mua, unë i pyesja, vazhdimisht i pyesja, nëse kanë ndonjë pëlqim, a kanë ndonjë dashuri, ndonjë gjë kështu. Edhe ai më thot, ti tregon hall. Më thot mua, e kuptova që kishte diçka, domethënë, kishte diçka në atë gjë. Dhe i them unë, jo, më trego mua, nuk tregoj, po, më thuaj. Do ta ruaj, po. Po, do ta ruaj. A i tha që unë kam rënë në dashuri me një shoqen time të klasës, do martohemi, do i bëjmë të gjitha. Po të dua shall, ta sjell të shtëpia e she. Jo, i thash unë qartë të gjera. Jeni akoma, është akoma herët zemra ime për të vendosur për martese, për kështu. Ti mund të kesh një simpati, mund të kesh një gjë të bukur në vështrimet, në sjelljen, në respektin. Por është akoma herët për të vendosur për të thënë që jo, nuk dua kështu gjera kalamaj shumë të ma sjellish në shtëpi. Ç'është ai lla? Edhe i qëndroja largë tani një kohë, nuk e pyesja për këtë. Kaluan 5-6 muaj dhe i them, ha, si vajti puna me advajzën? Po? I hall. Ha, i thash unë, unë tha, i simpatizoj edhe dy të tjera. Aha. Thash unë, po kush koja jo vendosmëria jote për të martuar, për çdo gjë. E hall, tha, ka qenë fillimi, tha, ka qenë hera e para, jo prandaj, tha. Pastaj filloj e shtoj me nga 2, me nga 3, një konsisht pëlqimin. Njësa dali ki një prapë. Me mosh, ta, me mosh, janë të fantazit e moshës. Ja që ka qenë fillimi dhe vërtet tregova, pastaj, vetëm nga kjo që ishte interesante tregova. Janë këto historitë e moshës, jo, edhe shumë mirë që ka patur dikë me të cilat të ndaj emocionet e tij. Sa mirë ka shtuar, ja ka treguar mendimin e tij, por një mënyrë të mirë. Unë tregova se mu duk interesante kjo. Faleminderit shumë. Ta shi tregove si kaloje para dytë. Këtë le tani dhe vetë. Ka qenë fillimi, ka qenë e para, pra ndaj. Të falenderoj shumë që ishe me ne, të falenderoj shumë. Dhe është fakt një mënyrë e mirë për të
komunikuar edhe me hallën fund, ja. Mjafton që të jetë njëri i mirë i familjes që ta do të mirën kur thon. Por të gjejmë mbjetën e sigurt ku të flas. Mm. Do bëj edhe një pyetje të fundit, në lidhje me fjalorin. Fjalori i adoleshentëve kam përshtypjen, okay, mund të filloj shumë herët. E di që do të thoni, fëmijët tani mësojnë që 5 vjeç fjalët e pista. Dhe më herët. Më herët se 5? Po ku do i mësoj, s'ka mësuar ja, të mami babi më akoma. Më fal që po ndërhyta që po e marr gati dhunshëm fjalën. Kam vënë re, duke qenë se fëmijët e mi shqipen e kanë një problem të jashtëzakonshëm, kam vënë re tek të ngjashmit në kopër dhe në çerdhe. Prindit ja mësojnë vetë sepse kënaqen kur fëmijët i thon fjalët e pista, i thon edhe gjysma, me atë gjysma dhe argëtohen pafund. Dhe janë prindit ata që ja mësojnë të parët. Dhe pastaj kur fëmia rritet dhe ajo fjala tingëllon aq keq sa tingëllon, i gjuajnë fëmijët pse e përdorin dhe harrojnë që ja u kanë mësuar fëmijëve vet. Dhe këtu pastaj kemi problemin që fëmia fillon të krijojë e përdor në shtëpi, se përdor në shtëpi, kam dëgjuar tek shtëpia, kam dëgjuar tek klasa dhe jemi në fazën sot që adoleshentët e kanë fjalorin dhe kryesisht vajzat shumë herë më të tmerrshëm se edhe djemtë. Fjalorin në shkolla. Unë kam punuar në shkolla si psikologë shkolla dhe jam sa herë që kaloja nëpër korridore, skandalizohesh. Ul kokën e shpirtit, sidomos kjo është një mungesë totale e pranisë së prindit, sepse ti si prind do i thuash kjo shkon, kjo nuk shkon, kjo thuhet, kjo nuk thuhet. Ti jam shëu personal timin. Unë dhe im shoq nuk përdori, nuk kemi përdorur kurrë në tenton fjalë fyse ofenduese, lëre mos themi fjalë që nuk duan thënë pista, si thuan. Kur? Nuk as im shoq jo, as në zemrimin e tij më të madh nuk e ka përdorur kurrë. Asnjëherë. Ndërkohë që djali im deri në moshën 12 vjeçare nuk fliste, nuk thosh asgjë. Pa pritur në loj, duke bërë gaming, në kompjuter në dhomën, ti dëgjoj fjalë pista pa fund. Nga dhoma, dhe në më një herë futëm, dhe mbaj qëndrim normalisht, ja fi kompjuterin dhe filloj pasaj, do më thënë, për një vit të tërë, filloj kjo mënyra saj që flisi se një fjalë shpëtonte, i mbaj qëndrim. Dhe ai tani nuk përdor më fjalë tila. Por, është prindja... Por, është prezenca e prindit që... Pra i është prindi i parë që jam mësoj nga shoqëria, mësoj nga fëmijët e tjerë. Se vënë dyshim. Te duket vetja ku do të kjo gjëja. Po unë nuk uaj familja e tij, e çoj tek edukim, kujdesja, familja. Aja është familja me të gjithë përbërësit e saj, është një kontribut që nuk humb kurrë. Absolutisht. Kurrë nuk humb. Dhe ajo që unë do t'i sugjeroja çdo çifti të ri që po rrit fëmijë, sa më unikale të jetë familja, sa më mirë kuptim të jetë aty brenda, aq më mirë do jetë ai. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë që ishit me ne. Takojmë nesër.